vetëm pak javë pas publikimit të këngës Heart Attack, Loredana dhe Noizyn janë bërë sërish bashk. Reperi ka publikuar këngën e re me titull Benziri dhe Lori është pjesë e saj si protagoniste e klipit. Ke fundit shfaqjet e veshur me të zeze dhe me syze, kombinuar me Noizyn. Kujtojmë që prej disa ditësh në mediat roz, është përfolur se dyqja janë në një lidhje. Madje është thënë se Noizyn ka pasur edhe një debat me Mozik lidhur me këtë çështje, mirëpo këto vazhdojnë të mbesin në kuadrin e thashë themeve. Ajo që fansat shpresojnë është një bashkëpunim i dytë mes Noizyn dhe Loredanës, duke qenë se bashkëpunimi i parë arriti shumë klikime në internet.